është sot, sepse biodini që ndjerë është mbyllur dhe Arizona, rezultati përfundimtar, ju e keni parë që është 312 vota, zoti Trump dhe 226 zonja Harris. Bëhet fjalë që në mënyrë të shumë qartë që zoti Trump ka fituar rreth 60% të votave të mëdha elektorale. Pra është një fitore pak të thuhet dërmuese, një fitore e jashtëzakonshme në çdo dimension. Dhe sigurisht këtu ishte momenti për të ndalur, pasi jo thjesht dhe vetëm se sondazhet nxjerrin pikërisht, ju e keni parë që nxjerrin një që nuk ka diferencë janë aty aty bile shumë. Madje edhe ish presidenti amerikan Barack Obama që thotë ditën e votimit dilni dhe votoni pasi rezultati është kok në kok dhe vota jote mund të bëjë diferencën. Jo vetëm aq. Dorsa fitoi me 4 milion vota plus. Që jepni dhe një avantazh të lehtë zonjë Harris. Problemi që ndron këtu. Sot ashtu sikur se edhe në Shqipëri, do të masë do kemi pak çaste për ta diskutuar edhe për Shqipëri, është po zhvilluar pandemia gebelsiane e sondazheve të paguara. Sa për këto janë bërë një pandemi. Në Amerikë ishin qindra e qindra sondazhe. Të gjitha të paguara, të gjitha të sponsorizuara, të gjitha pa asnjë lidhje me asnjë kriter shkencor. Tani, po të bëni vetëm pak sekonda një analizë kështu telegrafike së bashku, çfarë do na rezultonte? Do na rezultonte një president Donald Trump, së pari me ka kryer një fushat intensive për vite me radhë. Fushata e zotit Trump është një fushat 4 vjeçare, e pa ndalur, kapilare në gjithë Amerikën. Së dyti, zotit Trump u godit qartazi me 91 akuza nga drejtësia sorosiane amerikane. U tentua dy herë, njëra bile ka qenë ishte çështje milimetrash, centimetrash për t'i marrë jetën, për t'a vrarë atë. Dhe pra ky ishte provë i dëshmërimit, përballë ishte një president amerikan i cili nuk ishte shkëlqyer dhe ishte bër çdo dalje të ishte bër problematike, qoftë për fraza shumë të rënda të gabuara, për cilët shpje bardh më shumë kohë ka harxhuar për të shpjeguar dhe për të qepur daljet e shqepura të Joe Bidenit. Zonja Harris ishte një problem tjetër më vete në gjithë të misionet e saj, në çështjet kufitare tjera, ku kishte bërë gafa të njëpasnjëshme, të cilat edhe për këto shtëpi e bardh ishte lodhur në mënyrë të tmerrshme që të justifikonte. Njerëz i Biden u tërhoq 3 muaj përpara, ky megjithëse Harris që ishte një personalitet shumë i kompromentuar në pikpamjet simpatisë publike, të aksionit politik etj. Etj. Të gjitha premisat, nëse dikush do të bënte një punë minimalisht shkencore, sepse sondazhi, anketimi, hulumtimi përmes pyetjes apo marrjes opinionit të njerëzve është një procedurë shkencore, ka kritere të forta. Unë pjesërisht jam marrë